Të lutem, më thuaj. Patjetër, Fjolla, unë t'i thash gjitha. Do iki pastaj këtu. Po, kështu bën gjithmonë, vazhdo. Urdhno, Loni. Ashtu më pëlqen. A mund të debatojmë kështu? Patjetër. Po. Po. Urdhëro. Do debatoja sikur të dije të debatoje. Por, as nuk do uleras sikur ti, por vetëm do flas. Fjolla, a mendon që ke qenë e tepruar në natën e ndrimit të motmoteve? Po na e kemi gjakin të nxehtë. A po? Si popull shqiptar që jemi. Jonë që po. është në momente të caktuara. Po, edhe të gjithë ta mblesh gjakun natën e vitit të ri, ku gjithsecili jo, jo, person ishte me mall të familjes dhe ishin të emocionuar për shkak se është ndoshta hera e parë për shumë persona. Qa bona o ro? Cilën e ka bërë Që ti e gjen atë moment e A je ti normal, si nuk dua vëmendje, nuk është. Kemi gjak mrena dhe po, shpirt, po. a është ashtu? Po, Vjen një moment dhe e bën. Kemi dhe një pjesë në Shiko zemra, gjakun e kemi gjithë. Ej. Po duhet dim ta menaxhojmë. A je tu fol seriozisht a hajgare tash? Jam shumë serioz, por ti je me një tonalitet ndryshe. 50-50. O djalë, fol goce. Fol. Unë nuk bëj për vëmendje, se mu nuk më hap kolla hiç për atë punë, oj kamerë, o popullat. Hajde bre folëm pak se edhe unë ja kum nis me bo tash me kamera. E ki pas për Dëgjo Klina, unë s'bëj për vëmendje. O e bën, oj Fjollë. Nuk e bëj se unë e kom vëmendjen. E kom ma ka fal i lumi Allah. Qyre shijo, ma ka fal. Nuk kom nevoj, o Loni. S'kom nevoj, e kom pej Allahut. E pse e hin bej? Jom hi për qef, edhe për me sfidu vetveten, për me, për çdo gjë. Okej, çfarë, çka pret me, me të pru, me t'jep ty Bigu pasi dalësh? Me të thonë drejt, nuk, nuk e kom mendu çka më pret, edhe qysh do të zhvillohet karriera ime. Okej. Se Une njihet i lo senet për disa herë që unë a thëmë faleminderit Zot që më ke çu dhe po marr frymë. Okej, nice. E ki një farë renditje çka bën, po planet nuk i bëj, kështu, Okej. gat, se Po. s'kom qef, se jam Unë vetë qasi personalisht, njeri. a di pse të them ty, ta them ty këtë sens, unë nisna prej vetit. Po. Unë në Big, jom hi për vëmendje. Jetën e përditshme pasi nuk mundesh me bo, No, no, nuk no, mundesh no. me bo O, ti mos del prej program, temës. harroje. Unë jom hi në Big, Pasi që jashtë nuk më ka njoft kurkush, edhe nuk kom pas vëmendje dhe jom hi për vëmendje. Unë mendoj që ti je hi në Big, pasi që për një periudhë të caktume ki pas vëmendje, po pastaj ke rënë nga fiku, si shumica e artistave, dhe gjë që është shumë Jo, normale me ndodh Loni. në karrierë, edhe tash je hi me rigjeneru qat E di, karrierë, Loni, qat që e mendon Edhe ato, e bën se- për vëmendje, po shumë A, normale edhe me këto- pranu se këto- vëmendja e, nuk këtu është të arsyetoj. kurgjo shumë e keqe. Këto që po e thu, Ti e ki dëgjo pas një Knena. karrierë, ki lulëzu, e ki pas prime-in tënd, Okej. Ki pauzu për arsyet tua, që mundet me ndodhë gjithë secilit, do me thonë se estrada e din çfarë sa dinamik është, edhe çfarë po, çfarë sa dinamik është në estradë, se tregu është shumë i, i, i mbingarkum, edhe tu ka desht me hi n'Big, për vëmendje, që me ra prapë në sytë popullit, që nështë ti ku delsh jashtë, me rinis karrierën që e ki pas. Loni, Po. Ty të arsyetoj mënyrën qysh pe thu, edhe çka po do me thonë. Eliona, Eliona. Po nuk është ashtu si mendon ti. Okej. Mendoj që çdo gjë pak duhet m'ia lënë kohës. A është ashtu? Po. Nashta është koha cila unë jam që një muj, a jam një muj a jo? A i kom bo 3 javë, 4 javë? T'hanën të bo një muj, t'hanën të bo një muj. Kisha dasht pak m'ia lon kohës çdo gjë, po nuk është që jam hi për vëmendje edhe për me kthy karrierën. Okej. Krejt definitivisht. Është një farë lloji se kur Po futesh këtu e kthen. Po Okej de? Po. Ato po e pranoj. Po. Po nuk është fiks ajo. Okej. Cillën pe thu ti. Edhe unë thash jetën e përditshme nuk e marr me plan program. Po. E ku marr pak si sportivitet në jetën, në jetë, apo kupton? Edhe arsyeja është pse kum ni ma s'pari me knaq shpirtin tem, zemrën teme, me kalu mirë me juve, kjo, qa vinë sene tjera tanaj, mirë se arshin, qysh arshin. E te cila pjesë knaqesh ma shumë, kur e kalon mirë, a kur bën qashtu sikur atë natë? Për shembull, mu më ke thonë ahmak nja 20 herë. Po. Po, ani dhe të kum thonë se nuk je ngom, të kum thonë se arsyen cilën ti e din shumë mirë qa më ke thonën. Te ajo pjesa. Arsyeja u kon që ajo, se ju gutni, nuk nuk folni saktësisht, i qitni fjalët e fundit parat. Kjo është arsyeja, unë i pranoj gabimet ngom, gabimet, po, gabimin tënd që e bën. Unë apet t'jepi love ty, nuk ka problem se e o, o kushtrim. Gabimi është te ti, jo te une. Oj zemër, po edhe nëse ky bën gabim ti nuk mundesh me justifiku këta që po thu, mi thon këtij ahmak veç se ky ka gabu. Nëse ky ka gabu, ka gabu për vete. Na e përdorëm Ahmak laperic, nëse.